Në fakt, para se t'i përgjim pyetjes tuaj, duhet bëj një saktësim, sepse në pjesën e parë të emisionit thashë Rama dhe Berisha janë njësoj. Kam fjalën në qasjen që kanë ndaj institucioneve të shtetit shqiptar, kanë qasje dominante, kanë qasje të gjithë pushtetshëm, janë hipernarcisist dhe kërkojnë që protagonizmi të jetë vetëm tek ata. Pra në oborin e pushtetit nuk ia lën dritat e skenës as kujt tjetër. Asi nuk e pranojnë dot ndarjen e pushteteve. Do të thënë, këta janë armiqtë të ndarjes së pushteteve. Pra i bie që janë armiqtë të demokracisë, janë armiqtë të euroatlantizmit. Se tek e fundit ndarjen e pushteteve projektuar nga Montesquieu e përqafoi perëndimi dhe mbi bazën e cilës pra në këtë shtrat ata ndërtuan demokracinë. Pushtetet ndara të balancuara të kontrolluara.